Med plus, çdo të enjtën me fillim nga ora 20. Ju sjell informata, tema aktuale, këshilla e çdo gjë tjetër nga fusha e shëndetësisë. Med plus me doktor Hector Binishi për temë mjekësisë. Teleshikues të nderuar, miq të emisionit Med plus, mirëseardhët. Analizat laboratorike janë në mënyrë shumë e mirë dhe rëndësishme për të njohur gjendjen e përgjithshme të trupit dhe për të arritur tek problemet themelore shëndetësore para se ato të komplikohen. Ato gjithashtu kryen para se të kryen procedura tjera më të ndërlikuara mjekësore. Përveç kësaj, analizat laboratorike janë edhe instrument shumë i fuqishëm në durt e mjekëve klinicistë sepse ndihmojnë në përsaktimin e kurimit të më të tjeshëm. Sidoqoftë, mund të jetë konfuze se cilat analiza duhet bën parasysh se numri i tyre është shumë i madh. Ne sonte do të diskutojmë disa pyetje të rëndësishme në lidhje me këtë temë me mysafirin ton, zoti Nazmi Betullovi, i cili është biokimist klinik dhe farmacist. Mirëmbrëma zoti Betullov, e mirë se erdhët në emision. Faleminderit për ftesë. Unë do të më dhona në pikat sa më të shkurta rreth këtij problemi rreth shërbimit laboratorik, kryesisht biokimik dhe hematologjik, kuadër të shëndetësisë përgjithshme po, ka ekzistuar gjithmonë, ekziston apet, do të ekzistojë përsëri. Kemë punuar në kohë më të ashtu me metoda klasike, rutinore. Ditë sodit punohet me automatizëm. Do të thotë këtë aparatura matëse analitike është jo gjysëm, po gati krejtësisht automatike. Do të thotë, faktori njeri është ma pak i pranishëm në këto analiza. Jënë shumë atë sakta, shumë atë precize. Mostra, si të mos serumi ose gjaku, është sasi e vogël. Edhe testra gjese shumë sasi të vogël. E kryjë reakcione e tyne, fundi lexohet dhe jepen vlerat në njësi përcaktuara, qoftë mbi referencën, qoftë nën referencën. Si që tha, spektri analizëve laboratorike për çdo ditë është të rritë. Me rritin e gjitha kapacitetet mjekësore, rritet edhe analizë laboratorike. Është një analizë jo invazive, mirët gjaku, urina, edhe langë e tjera, themi, cerebrospinal, langu, fecesi, sperma, që të e në krejtë materiali po që miret për analizë. Edhe çdo ndryshim patofiziologjik të organizmit mund të paraqitet me marker laboratorik. Po, zotë Betullov, na pa tjetër që gjatë emisionit do të flasim në mënyrë specifike po për shumisën për tëre, por me qenë se ju jeni biokimisti i parë klinik në komunën tonë dhe mbase edhe ndër të parët në vend, dhe një shumë kompetent të flisni dhe të vlerësoni situatën aktuale, kisha pas dëshirë shkurtimisht të na tregoni se sipas jush, cilat janë pikat e forta dhe cilat janë ato të cilat duhet shumë shpejt të përmirësohen me qëllim që të përmirësohet puna në shërbimin e mjekësisë laboratorike që është tani quhet me terminologjinë e re. Po në ditë sodit tash janë qenë shumë laboratore biokimike, hematologjike. Në krejtë Republikën tonë, edhe në qytetin tonë janë 10-12 omnoj laboratore biokimike hematologjike. Në krytë të në duhet të egzistoj një ose dy biokimist, specialist. Edhe kuadri maj minimal duhet jetë 2 ose 3. Mundësisht sa maj madhë, nga se në analizat shumë komplikume dhe të lojlojshme, edhe kërkot një vigilencë e veçantë për to. Gjithë më thash, ekzistojnë teknikë laborator, ka laboranta me lartë, por në bitë ta është biokimisti, cili
e vlerëson punën edhe përcjell punën analitike të personelit, po, edhe rri për mas të lerave të cekuna që i jepet pacientit. Me fjallë tjera, gjërat më të komplikume dhe është kompetent për krejt analitikën edhe rezultate që i jepen në laborator. Po pse janë të rëndësishme testat laboratorike? Pse duhen bë? Po, është vërtet që ka metodat ndryshme diagnostike. Mos tim tash ato tjera. Po, themi hormonet, vitaminet, substratet, metabolizmi të karbohidrateve, lipideve, lipoproteineve, proteineve, statusi acidobazik, tumor markeret, smundjet infektive, autoimune, alergjike, imunodeficitare, nuk ka metoda tjera për caktimit. Edhe nëse ekzistojnë, laboratori o plotësus. Ju plotëson diagnozën e përcaktuar nga një mjek klinicist. O metoda thjesht, rutinor, themi, nuk është nëj metoda si është përmenda e komplikum, nuk është invaziv. Pak, këtë pak. A, 10 kubik gjak, a, ose 3000 litra urin, ka shumë të dhanuna, po, sidomos në kotë sodit, imunodiagnostika ka hetë shumë për para. Do të thotë reakcionet antigen-antikorp, lypen antikorpet me antigenet përkatëse, eve të lishtë antikorpet me antigenet përkatëse, po, janë në ditë sodit kanë marë hovë, shumë të madhë, imunologjia. Për nesër, pritet edhe ADN-ja më u përcaktu. E përcaktojnë laboratorë që janë molekularë, themi që mirën me ADN, me genetik, po është perspektivë e të ardhmës. Do të pitullohëm, praktikën e përditshme shohim se ka referenca të ndryshme nga laboratorë të ndryshme. Do thotë laboratorë të ndryshme përdorin referenca të ndryshme dhe shkaktuat një konfuzion. Qëka është e vërtet, qëka është e sakt, qëka është vlera normale ose jo. Si e shpjegoni ju këtë dhe a mund të bëhet një unifikim i këtyre vlerave referente në laborator? Jo, unifikim, po, doktor. Kjo qëtë pak huti, themi, të edhe të doktor edhe të pacienti. Po, gjdo test laboratorik që mirët është komercian, i ka vlerat e veta referente. Prej deri, urea ka, themi, 3-4 dhe 8, o limitet që shtu cilën, për qatë test reagens. Një test reagens, një firme tjetër, i njëjti parametr ka vlera referente tjera. Do dhe, krejtë të varen prej test reagensi që ti e përdorë. Tash, me qenë se egzistojnë shumë laboratore, dy laboratore nuk e ka një test reagens njëjtë. Kjo ka një firme tjetër, e ka gjetë metodën e, po? Kjo ka një firme tjetër, kjo i e parametrat, po mëndaj, shjelja parametrave, prej dejt ndryshme, kjo tjetëri prej dejt ndryshme. Edhe kjo pak pashet me dërtet një huti. E hutia dytë është njëra e shprejes vlerave. Në që fa njësi shprejem? Gram në liter, miligram përqind, milimol në liter, mol në liter, piko, po, i unë në liter, dhe në varët në që fa njësi shprejet që e vlerë. Dhe në qëtojnë krejtë ato diskrepanta cilat qesin paka shumë probleme, po. Oshtë e mirës, themi, po, po tash, që besimin që ki fitu me një laborator, mos me ndru laboratorin. E pse është kaq e rëndësishme me zgjedh një laborator dur? Po besimi vet ati mjekut ordinar. Që ky laborator filon me laboratorin, po mi qëtë vlera që me dërtet mu po përputhen me klinik, me pasqyrën klinike, me anamnezën. Që ky tjetri po mi jep disa krejtësisht
të tjera. Thënë, o një bindje personale e mjekut. Po ndëgjoj tash, po ndëgjoj, qoftë e gabum, disa edhe po blehen. Po blehen, shumë shi po blehen. Po blehet mjeku. Po blehet mjeku. Qoftë nga ato fabrikat, themi, ato fabrikat barnave, qoftë për analizë laboratorike. Unë për vete kom një farmaci të vogël, nuk më vinë ata mjekë me mi prungë rëqeta këtu, shkojnë kreqësht tjetër. Vetëm bindër vetë vetë që, lajla bje, mi pritë mirë po, mi përqelë mirë po, mi spigu mirë po. Po ku është këtu prash problemi? Dëgjohet, thash. Gjithmonë dëgjohet, që ka blerje. Vesta marëm krejtë si fix, po ka blerje. Ka dyshime. Ka dyshime. E kuptoj. Ka dyshime. Zotë Betullov, tash kisha pas dëshirë të flasim për procedurë, si janë procedurat. A në vitë ndonjë një përgatitje para proke, po. Para analizave laboratorike? Sigurisht. Laboratori, mas poj, du të më qeni përgatitun para se t'ja njësë punës. Po edhe ai pacienti, thejmë, ai klienti, duhet para përgatitet para se më ardhë. Po. Me pacientin ka punë klinicisti, mjeku klinicisti. Për laborator kemi punë na. So kolektiv, është një ambient kolektiv në krye me biokimistin. Marrja e materialit, ndarja, centrifugimi, zakonisht serumi është ajo mostër që mas shumë të analizohet, plazma ma pak, gjaku total ma pak, këto ma matralla. Ndahet serumi prej koagulumit, edhe mrena 4 orë maksimumi, a i duhet të hinë në aparatur. Në qëse rri përmi 4 orë, a i ka procese metabolistike, të cilat në nënvlerësojnë vlerat. Mas poj glukoza, orë procesi glikolizës, zbërthejët në laktate, urea, me njërë bakterit, e kthejnë amoniak, dhe ndalim vlera dhe vogla, bilirubini në drit, dhe biliverdin, thënë, mundësisht, gjithmonë, sa ma shpejt, pas ndarjes të serumit, me hynë në laborator. Pra si se mund të fitohen në rezultatet gabushme? Mund të fitohen në rezultatet gabushme. Edhe dëmtohet pacient. Qashtu. Kjo është një, po, gana tjetër, pacienti duhet para përgatitet. Shpeshe nga vi njërët që kanë pi promë, themi, kemë pi promë, kemi hongër promë, sot vjenë në mëngjes, pa kalu as 5-6 orë, i e përën ushqimi, shumë dhe më thonë, që dhe mos që to nutriente që janë ushqimore, hekur, ure, proteine, karbohidrate, lipide, krejtë të parametra të cilat ti i merë për shdo ditë më ushqim, ti du të më konë pretë prandialë, i pa hongër. Po pikrisht këtë deshta mi u pyet. Po. Pse për disa analiza kërkohet po. Që pacienti të mos ushqehet para parakisht ose spaku ndoshta më gjatë. Tregova. Këto janë ushqime që i merr ti me ushqim. Po dhe janë parametra që i merr me ushqim. Glukozën, urenë, proteinet, hekuri, lipoproteinet, trigliceridet, kolesterolli. Këto merren për çdo ditë me ushqim. Dhënë, të këto rastet du të më konë pretë prandialë, i pa hongërë. Pra si se ndikojnë, të rastet tjera, ndikojnë rezultat. Ndikojnë rezultat. Ka vlera 20, 30, 50% të ngrituna. Në rastet tjera, thej, dhe i boni tumor markerë. E të shka tjetër. Tjetër maj betër. Nuk varet prej ushqimit për dishim. Dhe aty nuk, për gjdo orë, mund është më shku. I gjenë dhe mi bo, e bënë në gjdo kohë. Helicobacter pylori e bën në gjithdo ko, ama që to që i ceka substratet, elektrolit po deshe, besa dhe natri, kali, kalci, po edhe ato shkojnë, enzimet nuk më varen prej ushqimit, dhe substratet edhe elektrolit jenë të më varna krejtësisht prej ushqimit.
Po këto informata, zote Bitulloha, duhet mirën veç prej mjekut, I cili e ordinon ose e referon pacientin, apo duhet mirët edhe nga laboratorë ose profesionistë? Pari duhet vetë mjeku me eduku, themi pacientin, kur shkon. E dyta dhe na e vesim, edhe na e vesim gjatë marjes, po, a ki hongër dishka, me s'ki bon do një gjimnastik, me ashi rritën enzimet, CK-ja, LDH-ja, rritën shumët madhe, se e to enzimet muskulaturës, po, dhora ki bon do një ashi, a ki pushu mirë, a me s'je me stres, ka hormone stresit, kortizoli, prolaktina, ti në qo s'je me stres, për pa pushuja I gjysore, këtu, me e marrë me njëherë një, po, dalim vlera, njërë zekunisht, të larta. Duhet t'ju spjegohet pacientëve të cilët janë tu prit aty? Krejt normal, me s'ke qenë me rshit, themi dikon. PCO2 ishi shumë I vogël. Thonë, janë një morik si elemente që duhet të mirën parasysh, edhe të konsideronë si të sakta, themi, po. Zotë Bitulloha, Ta në me u bëhë dukuri që pacientët shpesh shkojnë vetë në laborator, pa përshkrim apo referencë të mjekve dhe kërkojnë analizat saktuara, dhe mund të thëmë që ne mjek gjatë punës jonë apo gjatë studimeve tona, jemi të mësuar ose spoku duhet të dim se si të përësisim ato analizat më njërë sa më specifike që mështë të shkaktojmë shpenzim koti për pacient, e lene më lejkt, si është mundun, apo si e vlerësën ju, situatat kur laboratorët, pa përshkrim, nga ona mjekut, I bëjnë analizan kërkes, bas kërkesës e pacientve, të cilët jenë absolutisht lejkt të këti profesionit. Unë në kujtoj që kjo nuk duhet me në ndodhë, se nga nërë në vetë edhe si mjek, nuk ja qëllojmë përësis, e lene më dikush tjetër, po kjo ndodhë shpesh, edhe për përvojësime, po dhe zdo klinicisit tjetër. Doktor, është vërtet që vinë dikush, po atajnë pacientat cilët e kanë përcjell do parametra me vite, e merë terapin me ko, edhe shë, në vëndë sa I me shku me marë një udhëzim të mjeku, a I thotë, të lutëm, bëmi qëta parametra. Po, zatëmi, zakonishtën, parametra rutinorë, themi. Rutinorë, dhe mënë pa hynë detale, nuk jënë imunologike. Jënë, themi, sheqeri që është I përdiqën, themi, po. Yndyra, funksioni I veshkës, nëjë transaminazë, funksioni I melqisë, themi. Urina, komplet, jënë përndoj elementare, rutinore, cilat ku me marrë me pas kësi njerë që jënë ka herë të interesun për shëndetin e vetë, nuk du më shku të mjeku, ordiner, thëtë bom I qëto të apërqeli, që ose kom nëjë patologi, unë shkojte mjeku im ordiner. Ato është ka jënë ma specifike, themi, ma specifike, nuk ka qare, themi, për pa u përqelë. Që idhë mos jënë ato të aspekti ginekologik. Qaqë ginekologia, sa pi brejvërë në kone fundit, e ka marrë një gamë të madhe të analizë e laboratorike, sa që na dhe ka herë që punojmë aty, ka herë veç mu konsultu me ginekologu, se nuk di mi rënë fjet, ka ku ke atë, ku është shtosi I kësaj. Qëlimi. Thënë qëlimi. Ginekologia ka fshinë, bashka endokrinologia, hematologia, gjitha këto reportet, po ginekologia, po më duke të është, jashtë zakonisht një lami e gjonë, edhe s'mund përnoj pa analizë laboratorike aspak. Kënë hormonet, vitaminet, Cushing sindrom, tiroida, problemet me sterilitet, a I do të apërqelë, ku jënë anovulacioni, ku jënë amenoreja, ku jënë sindromet androgenike, themi, virilizmi, hirzutizmi. Thënë, e ka marrë, ginekologia, po më duket, e ka marrë atë pjesën matë madhe të analizeve laboratorike që në me natyrë hormonale. Që ka dhe probleme patologike që nuk jëtë natyrës hormonale. Ato zhjithë me metoda tjera, kirurgika, po shkaja, po. Kët
Do shkerme probleme hormonale, që regulime hormonale, po, si dhe mos steriliteti, IVF-ja si dhe mos, dhe më thonë, artificial, kjo fertilizimi artificial. A i kërkon, janë 10 parametra për me po stimulimi i vezorëve me veze të përgatitme për fertilizim. Estrogenet, estrioli, progesteroni, antimilirian hormon, thonë i kërkon një mori, një seri hormonës pa të cilat ai nuk hynën proces të IVF-s. E vërtet. Zotë Betullov, tani ne në praktikën e përditshme shohim se te njëti pacient shpesh rezultatet në laboratore të ndryshëm janë të ndryshme bilien, aq të ndryshme sa që ndikojnë edhe në vendimet e klinicistëve. Nga kush apo nga çka mvarret gabimet apo suksesi i një analize laboratorike dhe pse mund të ndodhen këto dallime kaq të mëdha? Tash dallime të mëdha për me rregull nuk duhet të ketë. Për një plus minus 5-10% e kuptuar. Është e kuptuar. Patjetër. Kur i herë një ore, po ta bën të njëjtin laborator, dy herë nuk ka me dalë e njëjta vlerë. Do ne bën një herë që tash del 5. Mas një ore ka me dalë 4-7. Po. Ose ma madhe se 5. Thonë, cilët e ato tolerohen në laborator 5-10 koeficient variacije që është e po, tolerohen 5-10%. Për çdo rast, kur janë vlerat mbi ose nën patologjike, thonë, nuk është referente, po është mbi ose nën, na e përsërisim për herë dytë. Mes kemë bonë ndonjë lapsus. Lapsus janë të mundshme. Janë të mundshme. Kështu që e përsërisim edhe i herë. Kur e vërtetojmë që po del e njëjta vlerë, po, na mund ta përsërisim të njëjtin po mënoj parametër me një aparatur tjetër që mot njëjtin parametër. Aparaturat që janë nga matë ndryshme, 5-6, shumice janë imunologike, Imulajt, Kobas, Vidas, mostim tash ato ku janë njëjtin parametër mot edhe Kobasi, po mot edhe Imulajt. Hadë tash ta këshim që kjo që dul parametër i dyshimt, i lartë ose i ullë, hadë ta këshim tash me aparatur tjetër. Po thëmë, gjithmonë duhet më konë plus minus 5-10% që tolerohet. Vlerat mbi shumë, ose nën shumë, në dy laboratorë kur dalin, dishka, në shtima, dhe nuk po t'inglon, nuk po t'inglon. Si e vlerësoni raportet mes mjekve dhe biokimistëve? Mes të mjekve? Mjekve edhe po. Sa është bashkëpunimi, sa është komunikimi? Fatkesisht, fatkesisht. Kjo është konkret, ndobi ose ndom? Po. Të... Po, para se me pas raport me mjek, na duhet ma spoj me pas raport me zvetë. Gjako jemi 5, sa unë i di, 5 biokimista. Jënë 10, 12 laboratore, ka jënë ata, jënë atë për shjashtë, nuk e di. Na her pas herë komunikojmë, po shumë rallë ka herë, rallë me nësi. Nuk e di, këtë që unë e du këtë raport bisedës, nuk e gjejte kolektimi. Nuk e di, ata tonë e kanë mato raporte e veta, janë të shkollun, janë licencun, krejtë në regullë, po një bised konstruktive, thejmë. Nuk mjaftan. Për një, a e ka diplomën, e ka licencën, normal, edhe vlerësot, e kuptoj, po të pakten, ta bisedojmë një problem për se mu po më duke qështu, ty po duke qështu, ta bisedojmë bashkërisht. Kam dy kolegë, për shemë, po, që paka shumë jënë ma i lirë. Me dy tjerë, rallë heqë. Ose manë ato simpoziume që manë për shtinjë zakonisht, ose në Tiranë. Pak vetë marim pjesë aktive në ato referime që japin profesorët. Shumica bojnë punë tjera, po mënoj po, pinë kafe, bëse ka herë, për jafu t'i kote, di, shka u bisedu, tema që u bisedu, rrëth temës, asë bëki nuk e dinë, shka u bisedu. Bashka që
e marr pjesë në ato referimet që i ka marrë profesori X, qofti i vendit, qofti jashtë. Qumër bisedo, tërgoj që profa, shupo, përshëndes për punimi që i ke bo, po të pakten që tu duke që i ke dhonë do tepër, ose që tu ki mongi, do dhonë. Unë të këtë e vërtetën, jëmë pak, këto qënë jëmë pak aktiv. I kom 3-4 milionë, 5 milionë për punën të me farmaceutike dhe biokimike. Jëmë pak aktiv, kom barak mu me hy pak në detare. Normal që nga ginekolog së mu i me qenë, as hematolog së përdu, as endokrinolog. Por në mes këtë në sektorve, edhe laboratorit, ka disa pikat për bashta ku mu i mu lidhë. Ku mu i mu lidhë, që lidhën me laborator, të pakten, shpjegomi pse që kjo po, pse pili, që shu dhanë qëto, shpjegomi disa gjana, ti nështë prej me i merë disa gjana. Ure që nështë... Gjanë me zveti, me mjek mo total, shumë larë. Shumë kesh. O për gjdo kritik. Ka dhe vërtetën për gjdo kritik. Shumë kesh. Shumë kesh. A dhe mërë burë se, po flasë pak, për nuk përnë bashkë shtu, jemi pak ma konstruktiv, ma afer, ku i shërbër në laboratori? Juve. Yni klinik, yni klinicist. Në në qëse nuk bashkëpunojmë, atërë kjerën, pijgjujmë natyru, ku i duken këto vlera? Bashkëpunimi, mjek, me biokimist, të tërë po. Ka pas raste, ka pas raste, kërë më kërë në IBT, kërë komponuja 10-12 jetë. Në Mindurak. Në Mindurak. Një ure shumë e nartë. Rifat, ali, pacienti, shur, na e një sëshmë këtë punë. Një trombocitopeni me 6.000 leukocit, peti hi e të shishin me një herë. Doktor, për cëllë e shpejt, shka e patë më dhe? Agamapati. Fraksioni gamma globulinë nuk është i kërkund në atë erferogramin e elektroforezës. Ishin do të djemë mashti zakonisht, adi i sulmon kjo po, imunodeficitar, po, më projtjen imunitare me B limfocite, imunoglobulinit, po, po mërë pisho që i dishka që i kështë shpesh po mftofete, po, adi, po, me virale, me bakteriale, me njëherë na e vrejshim që e në programi kërkundu kështë, i gamma globulinit. Njëherë mjekun na e ordinojshim. Po kjo është mënyra më e mirë. Bisedën po, mes vetë jo shumë e mirë. Shumë. Ja i kishë spital, ai doktori transaminazat. A esteja 100, a elteja 10-20. Po thotë, o nëzmi, s'pëm përpudhët kjo infektivja klinika me këto rezultate. U, sa bukur, thërë doktor. Shumë bukur, thërë që i më kalzove. Kush i bën transaminazat filone? Si punove, mëri këtu? E gjetëm ku ke gabimi, e gjetëm gabimin. Pa tjetër. Hipokalcemi, dhe ke aji doktori, pediatër, mërë këta thmit, krejtë për mdojnë për fundi dyshit, këta nuk kanë këto tetanis, nuk kanë simptome, shoka bëtë, me njëherë rapë, doktor përshëndes, ma dha një signal, ku me e përmirësu këtë, ku se bënë kalcemi, filonja. Hajde moj ti, zonje, zënjur, si e ki përvënu këtë asit, që qështu, qështu, kish gabu në proces, në procedur, kish gabu, u duke mu prit natri hidroksidi, adi natri ortokrezol, ftalein për mu bërë po, a e kish mu me një herë po, dishim dhe jatë, hipo kalcemi. Shumir, tharë doktor, përshëndes, unë që si sen dhe du, Agim Sërhati, u konë për i përmendje e hemen, për mu ka qenë shumë ingritu. Njën doktort ma të ngritun që une e majnë mamë, në të lamin e vetë, ka qenë Agim. Nuk i hajke këto gjana që nuk i shkëshin. Pa i jepke 2 ose 3 parametra, jo një mori, ku une e ma mërmene që kanë vlerë, po. Kjo është historie gjatë, po. Po pa tjetër, nështë ta mund të bëjmë edhe një thire që këso gjendje po, të përmisohet se gjitha shkojmë për të mirën e pacientëve, nëse përmisohet komunikimi dhe relacionet mes profesionistëve. Kisha pas dëshirë tash të bisedojmë pak në mënyrë specifike për disa lloje më të shpeshta të po, po, të analiza dhe rëndësinë e tyre dhe interpretimin e tyre.
cilat janë testet më të rëndësishme të gjokut për fëmijët. Po. Njëherë për fëmijët, më ndaj do të flasim edhe për fëmijët. Për fëmijët, mas pari është hemogrami, pasqyra gjokut. A? Ishe organet që i formojnë, po që ashnjore është e para, lieni, gjandrat limfatike, timusi, këtën organet që bojnë sintezin e parametre hematologjike, e lozave të ndryshme, leukocitare, eritrocitare, trombocitare, etjere, etjere, po. Mi pa numrin, mi pa kvalitetin, pasqyrën, për mëndaj, sot ka aparatura shumë sotisfikura, që për 5 minuta jep rezultatin po. Çdo herë që darin të dyshimtë, i kemi ato kumorat e para shumë vjetëve. Mi përcaktu me kumora, metode pak e zameqme, po, edhe zakonisht ditë sotit, hematologjia reporti, pa kumora, nuk punën se ata i kanë pacientet e shtrunë. Mm-hmm. Ajdu mi pa që shpëhet procesi shërimit. E qartë. Përveç aparaturës autoanalyzer, themi hematologjik, a i ka kumorën. Ajdu mi pa me sy, me mikroskop, si po cilën vlerat e lozës të eritrocitëve, të këto agranulocitoze ose të leukemit akute, kronike, limfomat e tjera, anemit e ndryshme qysh po cilët, e trombocitopenia, sidomos a rrit numri trombociteve me terapi kortikosteroide apo me trombocite shpërdare atje etj. Me terapi të hekurit, me B12, me acid folik të këto anemit ose të leukozat me terapi citostatike, si po shkon raporti. Hematologjia kaloi. Janë gjakderdhjet, hemostaza të fëmijët, me sështë ne mungesë ndo një faktori të koagulimit. 13 faktori të koagulimit. Fillon prej fibrinogenit, proaksilorinës, protrombinës, i 5-ti, i 7-ti, i 8-ti antihemofilisht një faktor, i 9-ti, von Willebrandov, po, faktor stabilizaci, 13 faktori janë. Thonë, e shep, qito petihie, qito gjakdere që po paracitën, me shën munges e ndoni faktori të koagulimit. 13 faktorë. Tash janë dalë ato screening testet, themi, po të shpeta, po. Që i përfshin, themi, 5 faktorë që sintetizon mëlqi. Kompleksi protrombinës, thiret. Në ndikim në vitaminës K. Vitamina K, në mëlqi, e bon sintezën e shtyne 5 faktorëve. Nishi, dyshi, pesri, shtatëshi edhe dheqi. Po, ata parametra tjerë, po, që jenë 13, përcaktuar me kohën parciale protrombinës, tromboplastinës, APTT, kurse qëta 5, që unë i përmenda, me kohën e protrombinës, PT. Edhe shifën ka po cilën, po, zakonisht, këto jenë pa terapi, por nëse kanë terapi, qoftë me oral antikoagulans, PT-ja, edhe INR-ja përcaktohet. A qoftë kanë heparin edhe fraksionet heparinës, me APTT, sapi e dozën e heparinës, qysh po cilët. Zakonisht suksesme janë kur këto vlera në sekonda që i paraqiten, rritën për 2 ose 3 herë mbi në ato referente. PT-ja e ka 12.5 sekonda pa terapi, APTT e ka 20-25-30 sekonda. Për me pas efekt terapia antikoagulose, orale ose parenterale, po, vlerat e sekundare duhet më rritë për 2 ose 3 herë. Për ndryshe, nuk ka sukses. Qartë. Një pyetje që po, për mua është shumë e rëndësishme. Po. Ju keni përvojë të madhe me profesion, vazhdoni të punoni patjetër. Po. Dhe sipas mendimit juaj, anemia a është shpesh te fëmijët tonë?
e di që më sigurisë këndo një punim shkencorë, ose ullën tim të sakë, e supozoj, po, për si pas përvojës ju i, a është e shpesht të fëmijë të anë dhe cili është lojë ma shpesht i anemive që prinderit ta kenë parasysh? Anemit për djetë është pagjaksia, në thëjmë, po, shkaktarët janë nga matë ndryshmet, por 70% këtyre anemive është mungesë i hekurit. Ferodeficitare, ose mikrocitare, që thejmë i na. Mikro, ku e shenë mikroskop, eritrocitet që kanë diametrin përcaktuar, njënë shumë të vegjel. Hemoglobina shpesher që është rrethune, po, mu i më konë si anulocitet si formë unaze. E që, dhënë, do më dhënë kjo është ma shpeshta. Është ma shpeshta ferodeficitare, munges të hekurit. Mm-hmm. Edhe të nënat shtadzan, për shumë, në fund shtadzanit tre, mes një tri, jipet hekuri, se hum hekurin me gjatë procesit shtazanis. Thënë, ferodeficitare është ma e madhja. Mas ferodeficitare, vinë këto makrocitare, munges acidit folik edhe B12-t. Makrocit, eritrocit është i madhë, është i mbulu me hemoglobin. Po kërë shenë mikroskop, dhe është e u, ka që i madhë. Me një që kërmenja që o munges acidit folik edhe B12-shit, mm-hmm, që marrin pjesë në sintezën e ADN-së e RNA-së. Thënë, mungesa këtyne dy parametreve i qëtë makrocit, po me terapi, acid folik edhe B12-shit, të gjithë problemi. Po kur duhen, dërgohen për analiza fëmit, a duhet bën një po rëtë mëra, po e shenjat? Po e shenjat, janë simptomet që paraqiten të fëmija, janë simptomet për para prake, shë i zbet, është e këtë fundusin këtu, krejtësisht i zbet. Thojt, durt, të teruna, nuk ka apetit. Këtë të tërsheja që të rëgojnë që dishka me atë lozën me... Po, nuk po funksionon. Nuk po funksionon. Po, gjithë mund të shkërmendja edhe ma keqë dhe i mesona i leukoz, mesona i problem tjetër, po shumë i që raste vjen munges e hekurit dhe anemit. Pa tjetër. Shërohet. Shërohet, është e shërusme, zakonisht thuhet që bar 4 deri në 6 muaj ditë duhet më dhon hekuri oral. Edhe mu shpërla goja se inzin dhonë të jazi do. Mu shpërla goja, masa si. Dikush thot para, ma mire sërbot. Dikush thot mas. A di vore tash prej mjeko që shë e ordinon. Tjera oni, animi tjetër talasemia. Po, për Shqipëri është pak ma e shprejnë. Rast e të rrallë e në to. Këto të nama pak. Ato e hemolitike, ose mundi hemolitike, talasemia, qofti e cipës, qofti hemoglobinopati, qofti cipës, qofti mungese ndë një enzimi, glukoza 6-fosfat, jenë të rrallë, po ja që... Ndodhin. Ndodhin, ja që ndodhin. Lidhur me dy problemet cëllat, janë shumë të rëndësishme dhe potencialisht rrezikojnë jetën, është edhe analiza enzimeve të zemrës. Po. Kisha pas dëshirë të bisedojmë pak lidhur me cilat janë ato që janë më specifike, dhe cilat janë ato cilat na uzojnë neve që të reagojmë pak më shpejt. Këto është sëmundje kardiake dhe kardiovaskulare, themi se vaskularitetin të jemë, po nuk është vetëm smunja e zemrës, e muskulit zemrës, miokardit, po janë kardiovaskulare, krejt endë e gjakut që e përgjim. Smunjit emergjente, ma shpeshta, themi, kardiovaskulare është infarkti i miokardit, akut. Është smunje shumë emergjente, edhe shpesher, nëse nuk intervenojmë, mund e qenë edhe vdekje pruse. Sigurisht. Kam biomarkert, përveç simptomeve, dhimt e gjokësit, EKG-ja, dalin EKG-ja pak e qërgulluar, këto e në tjera, po ka laboratori, jenë disa parametra kardiovaskular, themi, kardiak, troponina I, high sensitive troponina, mioglobina, MBCK, izoenzimi CK-së, CK-ja, kreatin kinaza, edhe CRP-ja, high sensitive, jënë 5-6 parametra shumë me vlerësim të
infarkti akut i miokardit. Po arritën këto para infarktit. Na paralajmërojmë ditë. Jo, është një para infarktit e vren, e vren një çrregullim, një dhimbje, ndonjë mbushje frymë, ndonjë këto simptome që ja si po. Po, më njëherë mjeku e merr gjakun e përcjell në laborator. Në mrenda, sa më thonë, një ore maksimumi është, na kret parametra sa kërkohen të infarkti jemi gjeni me përpunu. Këto analiza bën edhe, edhe në të ne? Bën të ne. Kjo është rutinore ka hi. Kjo ka hi rutinore. Zakonisht e kombinojnë dy. Nuk e lojnë me një. Troponina i është ma e sensitive. Sa dhe i vogën me qenë aja atak e miokardit, aja detektor. E merë. Të këto tjera du të më kënë pak ato ko jo ma si përfaqe ma të madhe. Që ka e mbejo shumë bashkë me troponinën i, bashkohen shumë. Kanë vlerë shumë të madhe diagnostike. Thënë, kombinimi i dy markerve japin rezultate ma Ma të sakë. Po edhe këto kanë, zakonisht e kanë një farë. Filimi, mas 3-4 ore, po, ngritet aja sukurja e krivulja, e kjo lakorja e Gaussit, ngritet, maksimumi, po, edhe dikur filan me ra. Maksimumi, për shemë, i troponinës është 12-24 ore. Maksimumi, vlera maksimale. Mas 24 ore, vjen të ra, mas 2-3 dite, nivelizohet. Thonë, e ka një pik, që është 12-24 ore. Qështu ka dhe kreatinin kjo CRP-a, C-reaktive proteina, që i për shpeshën të smuet infektive, ose po... Shumë popularizuar. Edhe jo, ka, e ka një pik, ngritet, për 2-3 ore të para, i shkon për 12-24, dhe në 36, e ka një ashtë, dikur vjen pa terapi, vjen të ra. Hormonet seksuale, këtë më varë njën prej ciklit menstrual, faza folikulare, kur gjenë të mes cikli, dita 4 e ciklit menstrual, po, është ovulacioni. Që aty më vlerët më të mëdha të gonadotropinëve edhe estrogenit. Mandej, mas ditës 12, 14, 16, mes cikli, po, ato vinë të ra. Thonë, është një mes moment kur ai parametër e ka atë maksimumin e ngritjes. E kuptoj. Zotë Betelo, kemi mritë pyetja fundit pjesës zyrtore, ku a shkon shpejt, kur jepen informata shumë dobishme se çfarë jeni të i dhënë edhe ju. Kisha pas dëshirë të bisedoj pak për rëndësinë tumor markerve, analizave, po. Që përfshin tumor marker në mënyrë më specifike cili kur bëhet edhe për cilin organ e përfshin. Doktor, këtu harrova ndashta, se na e mora për kardiovaskular, e mora vetëm infarktin e miokardit. Problemet kardiovaskular janë shumë të lloj-llojshme. Patjetër. Mas pari ke insuficiencën kronike të zemrës. Aty është NB, PNB është një parametër, po, që është shumë detektus të detektus mundjet kronike të zemrës. Pro PNB, që është të thirë, pro PNB. Dhe qartë. U dhonë 2-3 herë laborator, mua nuk e kanë përdorë. Aja ka zënë funksionin ventrikujve. Vete funksionin ventrikujit. Qysh po, po. O tensioni arterial, kreatinina, urea, shumë dhe me thonë, ateroskleroza, LPA, është një lipoprotein A, është homocisteina, o glukoza vetë, janë holesteroli me fraksionet LDL, HDL, o janë trigliceride, krejtë jenë këto faktorët e aterosklerozës. Edhe në fund e harrum, themi, trombocitopatit, edhe koagulopatit, thonë trombocitopenia, po qëtë shumë probleme kardioke. Koagulopatia mo, te edhe kjo, kjo kinarake virusi, COVID, po, SARS-CoV, përveç
tjere që ishin muj, e patë edhe një anë negative, koagullu patit. U trash gjaku, shumë shqip. U trash ato fijet e fibrinës që qarkullojnë, u rrit vlerë atyne. Edhe me anë dedimerit, një parametri i ri që ka dalë para... Që është popularizu se fundë. O popularizu, na përcaktojmë që është përshkon procesi. A, tu regres apo progres. Dhe qëtojnë ato kretë kardiovaskulare që i përfshirën. Tumor markerët, tash ka dalë në kotë fundit, theme, edhe këto janë nuk janë për para, s'kan qenë, ka 10 vjetë nashta, që, ose 15 vjetë që kanë dalë. Tumor markerët janë substanca normale të organizmit, por vlerë atyne, mbi vlerat normale, të regon që qaj organ dishka pozihet. Dishka është po. Edhe egzistojnë tumor markerët nga matë ndryshmet. Çdo organ, fillo prej kolorektales, morim kolorektal dhe gastrointestinal. Shumë përhapur. Zorë, vezore, strashtë. Vezoret. Mitra. Gjiri. Prostata. Teratomet, seminomet. Horio... Po... Medulla e tiroides. Dhe këtë jenë këto mushknit. Këtë mund detektu, problemet mund detektuar me... Mund të përcaktuar me antasip. Po, jo keqja, po, zakonisht miren që tumor market jenë ma pak vlerësus në diagnoz, ma shumë jenë vlerësus e në përcjellin monitorimin e smundjes edhe terapis. Thonë, primare të tumor markeret është monitorimi i smundjes. Qësh për shkonë smundja? Regres? Progres. Terapie me citostatik. Anë regull, a do të më rrit, a do të më zvoglu. E në pikën e dë, dalë diagnostika e smundjeve maligne. Dhe në pikën e dë, dhe në një tumor përcaktot me metoda tjera diagnostike. Metodat nga matë ndryshmet, po kjo metë ma tepër si plotësuse, themi, plotësuse, po, e keqja këtë në tumor markerve që këtë nuk parashiten me një herë në fillim. Po duhet pak procesi me kaluni i kohë, po. Edhe dytë është që nuk parashiten gjithmonë vetëm të maligniteti, po edhe të proceset benigne. Po, edhe inflamacionet. Inflamacionet, duhet parashiten. Edhe zakonisht, po thëmë, kombinohen dy mas pakti ose tre tumor marker për marrë dejte diagnoza saktë. Jo me një tumor marker. Për shembull, gjiri, 15-3, është specifik për gjiri. Po, ai përcaktohet karcinoembrionali antigen, CEA. Vetëm me plotësuat diagnozën. Qështu është edhe për këto mitërë, për vezore, E4, që është të thirët, ose 1-2-5, po zakonisht e shtinë edhe CEA-n, 2-3 për më arë dhejtë një diagnozë e saktë. Po dhe këto bënë gjitha të ne? Gjitha bënë të ne. Kjo është më rëndësi theksohet. Kur farë problemi nuk ka. Edhe në shtetërorë. Shtetënore nuk muj me thonë, nga sa ta jënë... janë pak janë përcaktu ma te për këto rutinore, për kimi klinike, jo për procese imunologike. Kurse privatizmi i ka marë nga matë ndryshmet, nuk ka sanë që nuk bojnë. Na përcaktojmë edhe nivelin e medikamenteve. Nivelin medikamenteve, karbamazepina, digoksina, një mori që kanë spektër të ngusht terapeutik. Thonë, doza shëruse, doza toksikë është shumë spektër i ngushtë. Në që se ti nuk e gjenë mesin e ati preparati, nivellet e ulta s'kanë vlerë. Nivellet e larta toksikë. Thonë, na i e bojmë individualizimin e dozës. E përcaktojmë dozën e medikamente, njën 10-15 medikamente që përcaktojmë. Litiumi,
të smundje bipolare neurologjike. Doza përcaktohet. Përcaktohet kaliumi me diuretik, hum kaliumi. Me sjep diuretik ku ka humbje kaliumi. Ose jep diuretik, nëse ke me mundësi më e madh kaliumi, nivelin e kaliumit në serum. Përndryshe hiperkaliumit, sa aritmi të paraqitet, sa muskulatura, a, domthonë ke mundësi. Edhe mbrëmja që thar unë po arti, abuzimi me droga, narkotike, psikotrope. Edhe ato kryen? Në urinë pacientit. Kjo është kriminalistika ose neuropsiatria. Kryen në për laborator private? Private kryen. Jënë dhe... Qka detektohet, qka? E, bravo. Cila droga? Karabinoidet. Opioidet. Me opiumin. Triciklik, këta antidepresiv triciklik. Këto të ashtu qytër drogat e forta. Drogat e forta, krejt. Kokain. Kokain, amfetamin, kokain. Këto benzodiazepinet. Benzodiazepinet që e përdojnë shumë. Mm-hmm. Benzodiazepinet, helmimet me to, me një e përcaktojnë. O shumë me to dhe thjeshtë. Imunokromatografike, por në urinë. Futet në urinë, rrjet 5 minuta, 5 sekonda, 10 sekonda, mrenda 10-15 minutave, traka del. Traka, domnë, ato e vetëm detektive, nuk janë kvanti, nuk vynë kvanti. Jo. Osht e pranishme, e detekton. Na gjetëm qitë, ashi, në qitë urinë, karabinoidit, opiumin. Tramadoli shpeshëve, po, fentanili që i përdojnë, se përdojnë, analiptik, ka shumë po. Që i përdojnë, keq përdojnë, me një herë përcaktohet. Dhe dhënë, njënë ja 10 parametra që përcaktohen në urinën e pacientit me dyshim ose i hospitalizuar. Zotë Benulloj, faleminderit shumë për gjitha këto informatat shumë të rëndësishme për biokimi, për analiza laboratorike, nuk mjafton as një emision, as dy, edhe po më sigurisht duhen shumë, po si do që tjetë, ne kemi marrë informata shumë të rëndësishme në radhë parë dhe publiku i ynë, lidhur me disa procedura për kvalitetin e këtyre shërbimeve, për disa analizat të cilat janë pak mas shpeshta dhe ma që bëhem të ne, po edhe ato të cilat janë ma të rola, të cilat po ashtu mund të zhvillohen edhe në qytetin tonë. Doktor, unë dashtë vetëm edhe me plëcu pak lashtë të jazi. Pa tjetër, urnani. Një mesaj, themi, mesaj. Pa tjetër, urnani. Ne jemi tënë dvedishëm, normal, shka mira, shka keqja, tënë e dim. Po nuk veprojmë. Një kontrol, themi, rutinor të mjeku. Sa kushtëm? Dhe të kushtëm, sa të kushtëm? Ti e doktori vetë vetës. Qyre vetë vetën. Qyre vetë vetën, e shekuje. Janë papagesh shumë. E shekuje. Gjak, një EKG, një eho abdominale, mu femnat për shama, ginekologin e kanë shok dytë mërë, nuk e di pëse shkojnë një herë një vjetë pakten, një kontrote ginekologi. Jënë të lidhuna me ginekologin. Pa tjetër në shumë të rëndësishme, edhe është një mesoj shumë i qëlluar, po unë e për fundë dhe kom një pytje personale, ta shpi thomë bëca nazmi, me qenë se është personale. E ta studiusit nga shoqata psikologëve të Amerikës zbuluan se dëgjimi dhe lutja apo performimi i muzikës rrit prodhimin në trup hormonin, të imunoglobulinave të ndryshme A, trupave, qilizave tjera imunitore që rrisin efikasitetin sistemit imunitor e zvogloj nivelin e kortizolit apo hormonit stresit. Rrisin hormonet e knatsis. Knatsis, po... Pasi që unë të pasionuar, mbas muzikës dhe performoni edhe me kitarë, sa unë jam i informuar, a me ndoni, se kjo është arsyeja kryesore, sepse ju edhe tani jeni në këtë gjendje, kaq të mirë psikofizike. Faleminderit, është e vërtetë. Muzikën e du, doktor Hektori, e du muzikën. Jo tallava, po dihet, asë me pjeskat, me mikrofon, po unë e ti, këta djemët, një serenad, një muzike let, që i kënojmë gjithë, dikush ma forte, dikush ma pak, po e bojmë një gjëmysh dë vogël, themi, pa pjeskat,
pa gjujt a me volti, por me ne i mezet vogël sa dasi, që 16 vjetë kur kam qenë, unë e gitarën e kom pas. Vlau Minibi, ka lutë futbol, bashkë me babën tam, e kolitarë të vlaznimit, a i kara violines, dikur mandolines. Kështë që shpia e jonë e Shaban Bejtullajt, e ka dashë muziken, shullë shqip. Në ato kushte që fare e në konë. Andaj, në shkollë të mesme, rash me Zikri Qarkagjin, që ju konë, fizharmonikisti në asaj kohë, i gjitha kohënave, tash ka ndryshu raporti, Smail Peja këngëtar, unë këngëtar, Ramiz Malazogu, ne i bishim këngës në shkollë të mesme. Ka ndryshu raportet, ka ndryshu sjelljet, ka ndryshu... Tu di, jemi bo pak ma... E ku thati që muzika e manë, e rinon njeri unë. Me ndërtet e rinon, është e vërtet. Falënderit për... Doktor, falënderit shumë për... Falënderit juve. Jo, të lutëm, jemi... Ka që ishin minutarët tona. Falënderit shumë për gjithas ato që e kini bodej me tani në punën e ju i përditshme. Pi përsejt si ju një doajen të biokimis klinike. Falënderit edhe herë. Unë mendoj që këtu duhet të përfundojmë. Falënderit. Të ndëruar teleshikues. Kaq ishte... emisioni për sonte, bashkë mirë pafshim. Med Plus, çdo të enjte me fillim nga ora 20. Ju sjell informata, tema aktuale, këshilla e çdo gjë tjetër nga fusha e shëndetësisë. Med Plus me doktor Hector Binishi për temë mjekësisë.